Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Dikur e lidhur me një burr 10 vite më të madh, Stelina flet për herë të parë. Ish banorja e Bigut Stelina Kurila ka deklaruar së fundmi që në moshën 20 vjeçare ajo ka pasur një partner 10 vite më të madh se vetja. Sipas Stelinës, ai I jepte siguri si nga ana emocionale ashtu edhe nga ana psikologjike. Nga marrëdhëniet e mia në moshën më të madhe, ka qenë me një diferencë moshe prej 10 vitesh. Arsyeja pse e kam zgjedhur unë atë person ka qenë pikërisht siguria që ai më jepte, qoftë emocionalisht ashtu edhe psikologjikisht. Ndihesha shumë mirë me të. E pyetur nga moderatorja se sa vjeç ka qenë ajo u përgjigj: "Unë kam qenë 20 ndërsa ai 30. Këtu ndërhyn Blendi Mane dhe thotë se nuk përmendi anën financiare tek ish banorja. Patjetër dhe ana financiare, atëherë nuk kam qenë në të njëjtin stad që jam tani, por pak më përpara të thash që siguria ekonomike është shumë e rëndësishme. Diferenca e moshës, sepse mendimet e mia në atë kohë me të tijat nuk përputheshin dhe kjo bëri që të ndaheshim."